aktgjykimi që do pritet të shpallet nesër ndaj drejtuesve të organizatës suaj. Çka pret prej vendimit të kësaj gjykate? Çka mendoni se do të jepet në fund? Me paspos drejtësia ta nuk është dorë që të merën fare, sepse këtu ka pos një diçka, ju e dini që ato zhvillime kanë qenë të filmuara me kamera, dhe ne si dokumentacionet që na kanë në orë, dhe që faktikisht është dëshmuar dhe në fund s'kanë pse si të mos e pranojnë që janë dokumentacione tyre që ju kanë dhënë si skandale atje që ju kanë dhënë nga zyret, ne kemi paraqit para media për ta njoftu publikun që këtu ka akuza mbi bazën e shpifjeve dhe përgaditjeve të Serbisë, e cila i ka përgadit, i ka mëntuar edhe dëshmitarët, për i ka akuzu edhe njerëzit me akuza false edhe trajshme, edhe me ato është marrë unë miku, me ato është marrë e u leksi, me ato po merë gjykata speciale. Dhe më thonë, ne kemi pas që ti tregojmë publikut. Ajo është një shprehje e lirë që është e garantuar në kushtetut, dhe nuk do duhet që të merreshin fare atje, po nëse ka pas nevoj që bëhet diçka apo për qëllim të drejtësisë, ka pas nevojë atje po kanë mujtë që trajtohen këtu nga drejtësia jonë Kosovë. A besoni se do të ketë drejtësi në rastin e tyre? Morë për bosë që gjitha të zhvillimit që mbo deri me tash dhe duke konstatu që ne e konsiderim këtë gjykatë politike mund pritet nga ta çdo gjë, po me pas drejtësi të mirëfillt, natyrisht që ata do të shpalleshin pa fajshë.